Musikortet. Ok, ky festival sjell dhe zëra shumë të mirë, femëror. Sjell këngë të bukura me vokale shumë interesante, natyrisht nga gjinia femërore. Do ta pranojmë ne që femrat në skenë vlerësohen edhe për dukjen, por jashtëzakonisht zëri i saj është i bukur, e di që është aktore, e di që është ande nga Shqipëria, për cila flasim për çmimin Best Female që shkon për këngëtaren Ertila Koka. Gjatë ditës por qafon, më duket motrën apo shoqen, ngjani shumë motrën më duket. Si ka pandemia duke përqafuar gjinin tjetër me isë. Ertila Koka, një këngë të bukur ka sjell. Edhe autorët e këngës janë njerëz të mëdhej të muzikës shqiptare. Eja, komplimente edhe në dukje. Atyre, çmimin e more. Interpretuesja më e mirë femër në Qelsin Muzikon edicionin e 8. Mirëmbrëma Magjilan, jam shumë e lumtur që jam sot këtu. Është hera ime e parë, jam shumë emocionuar. Falenderoj Zikun për këtë çmim normal dhe familjen time, tekst shkruesin Arman Trebiska dhe Walter Beçun që ka kompozuar këtë këngë. Ju falenderoj të gjithëve. Best Female e rëmbeu çmimi një gocë që vjen nga Shqipëria. Realisht është Best Female, është Ertila kjo, urime për çmimin Best Female. Faleminderit, faleminderit. Si kalove, si u ndjeve? Mirë, shumë mirë. Spektakli shumë i mirë, kaluam bukur dhe unë nuk zoha shumë, nuk e prisja në fakt. E prisja një çmim të mirë, po bëra qef edhe u vlerësova. Në fillim të intervistës ke thënë se unë nuk do të ik pa çmim. Po normal. Dhe tani nuk po ik pa çmim, po rëmbeve çmimin vajza më e bukur. Po, si thua ti? Jo. Definitivisht po. Si u ndjeve? Bëre qef, u kënaqe me çmimin? Kalova shumë bukur sot edhe u kënaqa shumë Gjilan. Do kënaqem edhe më shumë me gjithë kolegët dhe të ftuarit më vonë, por që dëshira ime është të njihem Kosovë, të kaloj bukur bashkëdhjetarët tan. Kjo është arsyeja. Okay. Kjo këngë do të lancohet me klip. Çfarë do të bësh? Nuk e di, nuk e di. Besoj se mund të lançohet edhe me klip më vonë, por që do kemi edhe edhe këngë të re. Do kemi këngë të reja për verën, kështu që se di. Best Female ti e punt, punosh për edhe vetës, dukesh bukur, të bësh këngë mira dhe të rëmbesh fansa. Normale, kjo është qëllimi, për këtë jetojmë. Punojmë edhe të kemi sa më shumë fansa dhe të kemi sa më shumë njerëz që na duan. Atëherë unë të uroj shumë suksese, dhe uroj çdo të mirë. Faleminderit, faleminderit.